Faleminderit, është shumë kënaqësi. Faleminderit juve gjithashtu. Armend, faleminderit shumë, suksese me Gjilanin. Tashmë ka nisë edhe transferet e reja, përforcimet në skuadër. Duket që do të jetë trajner një Gjilan krejtësisht tjetër. Shpresojmë se është një klub shumë i organizuar. Po kam problem të e din ata ku po kam problem. Edhe besoj që më shtrëngu të afati kalimtar. Unë pej këtu i t'ju thëmë që ju vinë lojtar me ma shumë karakter. Këshill kjo, po. Po, këshill është kjo pa pare. Plus pa pare, Pa pare, është për shembull në t'i marrin të mrrollt si Armendi, që është të mos i marrin shumë Tu kesh. të kesh, apo kupton, se futbolli është sport i karakterit, edhe gjithsesi ju dëshirim sukses. Po, okay, Faleminderit shumë dhe për dhuratat, Armend. Faleminderit shumë Armend, faleminderit shumë Tener, kënaqësi. Faleminderit, kënaqësi. Prof Legjenda, faleminderit shumë që je me ne çdo natë.